Talenti i veçantë në art liron për disa orë nga qelit, gratë dhe të miturit e dënuar. Ata paraqitën punimet të tyre në një ekspozitë të veçantë në Kryeministri, nga ku u përshëndetën nga ministra e drejtësisë Ilda Gjonaj, e cila vendosi theksin të drejtësisë sociale dhe programet rehabilituese që po zbatohen në favor të kësaj kategorie. Synimi ynë është për në të ardhmen që të gjithë të miturit që janë në konflikt me ligjin të mos jenë pjesë e burgjeve, por të jenë pjesë e institucioneve riedukuese, të cilat do të japin mundësinë që të trajtohen në aspektin social, multidisiplinar, me qëllim që këta të mitur t'i kthehen përsëri shoqërisë dhe të jenë përsëri pjesë e saj integrale. Ajo theksoi se si për gratë dhe të miturit do të ketë trajtim me programe punësimi apo programe të tjera, të cilat janë të fokusuara drejt integrimit të tyre në shoqëri. Përfitojnë nëpërmjet programeve të ndryshme jo vetëm një profesion apo një zanat, por i aftëson ky profesion me qëllim që të përballin jetën pas daljes. Në të dyja institucionet janë krijuar ambiente të përshtatshme në funksion të punës rehabilituese dhe riedukuese, por njëkohësisht edhe të artit, duke ju dhënë mundësinë këtyre të dënuarve që të shprehin dhe të japin idet e tyre edhe nëpërmjet artit apo veprave të ndryshme, të cilat unë shpeshherë i konsideroj ide të mëdha të bërë nga njerëz të cilët padyshim kanë nevojë që të përqafohen nga gjithë shoqëria. Ministra Gjonaj inkurajoi të dënuarit që të vijojnë akoma të zgjerojnë artin e tyre, duke përcjellë përmes tij të gjithë reflektimet dhe ndjesitë që ata përjetojnë pas dyerve të hekurta.